Me qënë se përmëndëm zgjedhjet dhe faktin që janë vetëm 2 muaj largë nga vëndet e bashkimit Europian, zgjedhjet për institucionet drejtuese të bashkimit Europian, nëse kemi një fitore të partive të ekstremit të djathtë, mund kemi nesër shtrëngime dhe më shumë të këtyre rregullave ndaj azilkërkuesve? Sigurisht, ata po bëjnë presion. Ata besojnë mësuar nga Mbretëria e Bashkuar që thjesht iku nga BE-ja, ata tani po kuptojnë që më mirë të jemi në BE, ta ndryshojmë BE-ja nga brenda siç e duam ne. Kështu që e shikojmë këtë fuqizim që po vjen këtyre partive të ekstremit të djathtë. Pra tani edhe në shtetet fuqishme, pra vetëm në Hungari dhe në Poloni siç kemi parë, por kemi rastin e Hollandës, Italisë apo edhe Francës, gjithashtu që partia radikale atje mbetet e rrezikshme. Kështu që sigurisht ata kanë një fuqi për të votuar, për të paktën ose për të mos votuar elementet apo çështjet që mund të jenë me rëndësi për Bashkimin Evropian, por që ata i shikojnë dhe në agjendën e tyre i kanë komplet ndryshe, kështu që sigurisht ndikon. Dhe siç ndikojnë në parlament, do ndikojnë më pas edhe në institucionet e tjera vendimarse, pasi edhe në shtetet e tyre, nëse ata kanë një fuqi, atëherë edhe shtetet anëtare do duhet që ta plotësojnë edhe kërkesat dhe interesat e tyre edhe në vendimarrjen e Këshillit. Kështu që bëhet pak problematike, është sfiduese për BE-n, po dhe për ne pastaj që kërkojmë zgjerimin dhe dije që vendet e ekstremit djathtë nuk është edhe partitë e ekstremit djathtë nuk është se kanë më shumë dëshirë edhe zgjerimin në Bashkimin Evropian. Dakor, nëse jo qendra kampe për refugjatët në 27 vendet e Bashkimit Evropian për qendra sociale, në vendet e treta me cilave edhe Shqipëria do të jetë e mundur. Ne kemi rastin më të fundit marrëveshjes arritur me Italinë, me vend strehimet në Lezh, në Gjadër dhe në Shëngjin. Tani e kemi krahasuar shumë herë Britania dhe Ruanda, Italia dhe Shqipëria. Ne mund të presim, por jo për te kapaciteteve, apo jo? Pa. Apo mund të ndodhë që nesër edhe të zgjerohet, ndoshta jo kjo marrëveshje me Italinë, por edhe me një shtet tjetër? Mund të krijohet një precedent, nëse ne jemi gati dhe e bëjmë të gjë dhe shikojmë pastaj se çfarë neve përfiton. Normalisht marrëveshja është pak deri diku pa u vënë në zbatim, është pak dhe pa qartë për të kuptuar se si do shkoj. Nuk është se s'ka pasur kritika, normalisht është një marrëveshje mes dy vendeve, kështu që dhe BE-ja nuk ka se si ndërhyjnë drejt për drejt. Ajo çfarë është kërkuar nga ekspertë të ligjit është pikërisht që të ruhet ai që njihet si principi i moskthimit, pra parimi i moskthimit, pra ty në momentin që të vjen një person dhe të kërkon azil në vendit tënd, ti nuk i detyron, ti nuk duhet ta kthesh atë mbrapsht, pra ja marr në konsiderat azilin. Por këtu është justifikimi që un po e kthej në një vend tjetër të sigurt. Pra nuk po e kthej në vendin e tij që mund të jetë i pasigurt, por po e kthej në një vend si Shqipëria, që është një vend i sigurt, me komentet e Melonit u tha që prap nuk do të jetë Shqipëri, por do të jetë një zonë e Italisë brenda Shqipërisë, gjë që edhe kjo më pas duhet parë se si prek pjesën e jurisdikcionit apo suverenitetit të një vendi. Është një element deri diku i veçantë, por që mund të bëhet precedent nëse ne shikojmë që mund të joshemi edhe nga një pagesë që përmendëm pak më parë. Mund të joshemi edhe nga një pagesë që mund të na vijë nga këta persona dhe më pas për mendimin tim ajo çfarë është problematike është për të parë si ata më pas integrohen refugjatët, si do të integrohen, në cilën shoqëri do të integrohen, pra do të kthehen përsëri në Itali apo do e kem pastaj integrimin këtu. Pra ky është element, pasi gjithmonë kur janë çështje të tilla, para ligjit, mua ajo që më intereson është mbrojtja e të drejtave të njeriu. Dhe flasim për njerëz që duke qenë që nuk kanë asnjë pushaport, nuk kanë asnjë vend që t'i mbrojë, mbeten të tillë që duhet se zbën që interesi kryesor është mbrojtja e drejtave dhe dinjitetit tyre, të mos trajtohen si apo të mos instrumentalizohen siç ndodh shpesh edhe siç diskutohet. E kemi më të qartë atë se çfarë do të ndodhë, megjithatë se si do ta shfrytëzojë Shqipëria këtë mundësi apo edhe ato që konsiderohen vende të treta, mbetet për të parë. Nirvana, faleminderit, ishte kënaqësi që ishe me mua. Gjithashtu kënaqësia ime, faleminderit.